Të mërkurën në 12 prill rikthehet sondazhi i dytë i institutit prestigjioz Piepoli në bashkëpunim me Report Televizion për zgjedhjet e 14 majit. Instituti italian Piepoli, që parashikoi sakt 4 zgjedhjet e fundit në Shqipëri, rikthehet me sondazhin e dytë me fokus tre bashkitë më të rëndësishme: Bashkia Tiranë, Bashkia Durrës dhe Bashkia Shkodër. Kush është deri tani më i preferuari mes 6 kandidatëve në Tiranë? Si vlerësohen 8 vitet e Erjon Veliajt në drejtim të bashkisë dhe si shikohen ofertat e reja për Tiranën? Çmendojnë qytetarët për betejat elektorale në Durrës dhe Shkodër? A do të ruhen bastionet apo do të ketë ndryshim të drejtuesve lokal? Rezultatet e sondazhit të dytë të Institutit Piepoli, të mërkurën, ora 21 në emisionin Rep Politics.